Burimet të betimit për drejtësi kanë thënë se pronari poligonit Lenti në Suharek është polici Isak Sopa, i kontaktuar Sopa, fillimisht është përgjigjur si pronare, më pas e ka ndaluar bisedën. Përshëndet, mund dashni fal Isak Sopa, pronari i Lentit, poligonit? Po. A i njo, apo flas me juve? Po, no, i ndërrume. I ndërrume jom Alberta Hashani për betimit për drejtësi. Edhe njëherë? Jom Alberta Hashani, gazetare për emisionit betimi për drejtësi. Dëgjëm. Po? Jam me termin, bukje kesh, po jam me termin për shavesën, ja nuk mujtë më përgjeri. Me të mbyllur telefonin, Sopa ka telefonuar gazetaren me një herë pas 3 minutash, ku ka mohuar të jetë pronar, duke thënë se nuk ka dëgjuar mirë, madje fillimisht ai ka hezituar të pranojë që në dokumentet zyrtare pronar është gruaja e tij dhe përfaqësuesi autorizuar, ajo bashkë me djalin. Dërume? Po? A për merë numën me zirët, tuzna? Po, jo në deshta më ju pyet juve me qenë se ju jeni pronar. Jo, si jam pronar, jo, klub në. Po, unë ju pyeta më herët nëse jeni ju pronar. Jo, da them, s'kom një mirë për shavesën, jo. E kush është me letra? Me letra, për cilën poligonin ke kjo? Për poligonin Lenti në Suharek, mbrapa policisë. Po, vlau është vlau Media. Vlau Media është me letra apo është gruaja juaj me djalin? Se ki fjallën për poligonin, Suharek është Medi Sopaj. Vetëm një moment, për shkak se në dokumente në ARBK këtë në deklarim është Bukurie Haziraj dhe Laurent Sopa. Kush janë këta dy? Ndërume, lutëm, për Suharek është tala shemnin. Merë menaxherin të e numin që se dush shka ma tepër, kontaktër me ta, se unë jam me termin që të në zonë. E kush është Bukuria të lutna dhe Laurenti? Bukuria është shoqeme. Laurenti? Jori. A keni ju naj lidhje me poligoni në Suharek? A keni naj rol aty? Jo, absolut. S'kom pas asnjëherë, s'kam.